është mase kur i kom dëgju këto gjona, edhe i kom mallku edhe këto rrjetet sociale që kanë dalë. Sepse tash çdo kush po shkruan. S'ka jetë pa rrjetet sociale tash. Po. Unë nuk e di sepse nuk e kuptojnë se sa e ndjeshëm është kjo gjë. Na mund të jenë super profesionista, mund të jenë gjitha, nuk mund të jetë një njeri edhe të jetë, si me thonë, mos t'i pengoj kjo gjë kushdo që të thotë atë. Nuk mund të ketë futbollist që mos t'i pengoj një pa marrë parasysh kush është ai që i thot një gjë të tillë. E lere mod që ta marrin edhe ta vajnë për televizione atë intervistë atij lloj eksperti që i dinte gjitha, që mos shprehnë edhe me fjalë tjera që janë edhe më të këqija. Nuk e di. Mu ka dhimbë shumë edhe shpresoj vetëm që ta këtë i kalu këtë, derisa e tregoj se sa vështirë u konë, sepse nuk ka qajt ai kur e boni golin dje me Realin. Nuk ka qajt ai sepse ka bo gole, sepse ai është golqenuesi i dytë në Spanjë, po vetëm nga kjo gjë, unë jam i bindur që nga kjo gjë edhe ka qajt. Veç është dëshmuar edhe ka thonë edhe vetë, nga dhimbja e madhe që s'ka mujt me kualifiku Kosovën, i ka ardhur me qajtën edhe më shpreha që se nuk ishte goli parë që ishte në Realit, ishte i 4 se i 5. Ka pasur gola tjerë do shta më të mirë se ai, po nuk është që i ka festu në atë mënyrë që ka dirë dhlet. Ose çështja e bashkëlojtarit të tij, gjithë lojtarët e kanë ditën për çka e ka, dhe vërtet është e dhënshëm tash është madje shqip duke e brohoritur bashkëlojtarit të tij që thotë për Kosovën. E disa ka diskutuar me futbollistat tjerë. Çfarë do thotë kjo? Kjo domthon ka çështja e Muriqit të Kosovës ka qenë tim diskutimi edhe në Mallorë ka vetë ekipin aty se si është ndjerë Vedati. A meriton Vedati një trajtim të tillë? Çka meriton? A meriton? Sipas teje? Jo,